Përshëndetje, shikues të nderuar, jemi drejt për drejt në emisionin 5 këtu në Radio Televizionin të Kazhini. Në njohurin vim do të mund të ndiqni sekretariat kryesore që kanë shënuar ditën e sotme me tekste veçantë zhvillimet politike që kanë të bëjnë me veriun e Kosovës, atje ku tri vetura me targa RKS janë djegur një natë më parë për të cilat ka pas reagime të mëdha gjatë ditës edhe nga zyrtarë qeveritar por edhe nga ambasador të huaj, ndërkohë që ka pas edhe reagime të mëdha sa i përket edhe rritjes në çmimit të energjisë elektrike, por edhe informacionet të tjera të rëndësishme të cilat do të mund t'i sjellim gjatë këtij edicionit e emisionit 5. Ju bëjmë me pjesë në pjesën e intervistës do të jetë Fatmir Limaj, kryetari i Nismës Socialdemokrate, por për fillim do t'ju njohë me titull kryesor. Ambasadori i Francës dhe ai i Gjermanisë thonë se marrëveshja Kosovë-Serbi duhet të zbatohet para lajmërohet se do të ketë pasoja, presin që qeveria të dorëzojë propozimet për asociacionin. Tri vetura të djegura me targa RKS në veri të Kosovës reagojnë presidenca ambasadorët e Quintit në Kosovë, rastin e konsiderojnë tentim friksimi për banorët, Haradina i thotë se mund të ketë skenar për pengim të zgjedhjeve. Rritja prej 15.4% e faturave të rrymës frustrohen qytetarët, opozita kritikon vendimin e ZRE-s që do të hyjë në fuqi në 1 prill. Kujtohen viktimat e luftës në Pastasell, merr pjesë edhe kryeministri i Kosovës, Albin Kurti. Këto që do që në titullit kryesor janë vetëm disa prej informacionove kryesore të cilat do të mund të ndjekim gjatë rrjedhës së këtij edicionit të emisionit 5, ndërsa informacioni i parë që ka të bëjë me djegjen e veturave në veri do të sjellim përmes një kronike që flet se si tri vetura me targa RKS janë djegur në veriun e Kosovës gjatë natës së mbrëmshme, ndërsa ky nuk është rasti i parë, pra pasi që ditë më parë janë djegur edhe vetura të tjera. Detajet në kronikën e vim. Kjo është njëra nga 5 veturat që ju vu flaka brenda 2 ditësh në komunat veriore të Kosovës. Arsye sipas policisë është konvertimi i targave ilegale në ato të Kosovës, derisa kanë treguar se janë duke punuar në identifikimin e kryrësve të këtyre krimeve. Pas 2 veturave të djegura me datën 30 mars 2023 në veri të vendit, pas mesnatës së datës 31 të marsit të 2023-s, i është dhënë zjarri edhe tri veturave të tjera të cilat ju përkasin viktimave të nacionalitetit serb, e të cilat ishin regjistruar me targa të Republikës së Kosovës. Të tilla raste kishte pasur edhe vitin e kaluar gjatë kohës sa qeveria tentonte t'i largonte nga qarkullimi targat ilegale serbe, por prokuroria në Mitrovicë nuk ka ofruar përgjigje për televizionin nëse ndonjë nga to është zbuluar. Incidentet e tilla sipas analistit Nexhmedin Spahiu janë tendencë për të tensionuar situatën në prag të zgjedhjeve për kryetar të komunave në këtë pjesë. Sigurisht janë tensionimi situatës dhe kjo është një shenjë që lista serbska nuk do të lejojë që të mbahen zgjedhjet në veri pa listën serbska. Edhe ata natyrisht nuk do të marrin pjesë pa marrëveshje paraprake. Njëjtë mendon edhe kandidati për kryetar në komunën e Zubim Potokut nga PDK Izmir Zeqiri, i cili thot se grupet kriminale po mundohen të krijojnë një situatë pasigurt. Kryesisht kjo lidhet edhe me zgjedhjen sepse këtu çdo gjë përpjekjet janë për ta penguar çdo gjë, domethënë qoftë juridikisht, çka është juridike institucionale. Vëdhëm që është me regullat të Republikës së Kosovës. Por mendim tjetër ka kandidati për kryetar të komunës së Mitrovicës së Veriut nga iniciativa qytetare Mitrovica. Nuk besoj që ka të bëj me zgjedhjet, si që të ka të më thonë është normali në përgjdoj qytet ka edhe asë njerëz që janë kriminelle dhe që djegën vetura dhe që vjedhin, por në këtë situatë besoj që institucionet e sigurisë, ata do të përgjigjen. Qeveria e Kosovës vitin e kaluar mori vendim që të mos lejoj targat ilegale që prodhohen në Serbi, por që ky vendim u shtyje për të zbatuar këtë vit. Qytetarët e Veriut kanë kohë deri më 21 prill që të konvertojnë ato në targat të Republikës së Kosovës.
Pikërisht për djegjen e veturave në veri të Kosovës ka pas reagime të mëdha, pra për djegjen e veturave në veri shefi i stafit të presidentes Vjosa Osmani Blerin Vela ka fajsuar strukturat ilegale sërbe në Kosovë. Vela veprimet kriminale i ka konsideruar si kampanjë të orkestruar për friksimin e sërbëve në veri të Kosovës. Natën e kaluar tri veturat e tjera u dëgjën vetëm pse pasi që kishin targa të Republikës së Kosovës. Serbia po tenton të krijojë një klimë frike të prish jetën e përditshme dhe zgjedhjet e 23 prillit, ka shkruar Vela. Për rastin ka reaguar edhe shefi i zyrës së BE-s në Kosovë Thomas Sunjo, shkatërimi i pronës private që ndodhi në dy ditët e fundit me qëllim friksimin e popullatës lokale është i papranueshëm dhe duhet të dënohet nga të gjithë faktorët relevant, ka shkruar Sunjo, duke kërkuar nga institucionet e sigurisë identifikimin dhe përndjekjen penale të përgjegjësve. Derisa rastet të dy ditëve të fundit, kryetari i AK-s Ramush Haradinaj i ka konsideruar si një tregues serioz se mund të ketë një skenar për pengimin e zgjedhjeve në veri. Pikërisht për djegjen e targa e veturave me targa të Kosovës ka reaguar ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Kosovë Jeff Hovenier, për shkallë ka përsëritur mesazhin e 2 nëntorit ku në atë kohë në veri digjeshin veturat. SBA-ja dënon djegjen apo shkatërimin e pronës dhe çfarëdo përpjekje që pengon ata dhe me ose që synojnë të marrin targa RKS në ligjet e Kosovës. Këto janë akte kriminale. Pa t'i shkruar Hovenier në atë kohë, këtë akte ka denuar edhe ambasadori i Gjermanisë në Kosovë, Jön Rode, duke thënë se dhuna nuk është opsion. Për këtë temë do të kemi një linjë të drejtë për drejtë tani me Emir Azemin, që është një aktivist politik në pjesën veriore të Kosovës, ish asamblist, me të cilin do të flasim për atmosferën që po krijohet në veri të Kosovës. Në Azemi, përshëndetje. Përshëndetje, Tibran. Po shohim sërish një farë lloj skenari të përsëritur, pra djegja e veturave në veri të Kosovës. Çfarë po ndodh realisht? Dhe derisa të jemi gati pra me regjin që të kemi linjën sërish me Emir Azemin, është konsideruar ju bëjmë dije se pikërisht në veri të Kosovës janë djegur disa vetura, kësaj radhe 3, pra mbrëm janë djegur 3, ndërsa një natë më parë është djegur edhe një vetur tjetër e cila pra ka qenë me targa të Republikës Kosovës, ndërsa kë ka qenë në fakt është një farë lloj skenari që po përsëritet nga e kaluara, pasi që edhe në pjesë në kohën kur në veri kishte një lloj krize e cila solli tensionet e mëdha pikërisht për shkak të ndërrimit kërkesës së përndërrimin e targave në ato të Republikës së Kosovës, kishte edhe tensione ndërsa digjeshin vazhdimisht veturat me targa të Republikës së Kosovës. Këto janë akte kriminale për ato të cilat i kanë dënuar edhe ambasadorët e huaj në Kosovë, të cilët kanë reaguar në lidhje me djegjen, përfshi edhe ambasadorin amerikan Jeff Hovenier, por edhe ambasadorët e tjerë. Dhe tani regjia më bën me dije se kam në linjë Emir Azemin, me të cilin sërish do të rilidhem. Zotë Azemi, apo ka një përpjekje për të krijuar klimë jo stabile në veri të Kosovës? Mos harani që zhvillimet politike në veri thuaj se përsëriten nga vitin në vetë ose muaj në muaj. Edhe atëherë, kur kishte tension ose tendencë, por mos leju mbajtjen e zgjedhjeve, kishim hudhjet granata, djegje veturave dhe vetëm një qëllim kishin gjitha këto aksese, nxitjen e frikës dhe panikës në mesin e qytetarëve serb ose në mesin e qytetarëve të veriut të Kosovës në përgjithësi, por mos lejuar për të marrë pjesë në zgjedhjet e lira dhe demokratike. Pra, thjesht ishte një tendencë për ta minuar çdo proces demokratik që mund të zhvillohet, jo se zhvillohet në veriun e Kosovës në përgjithësi. Dhe është kjo përsëritje një tendencë të tillë, zotë Azemi, pasi që kemi pra nesër futemi në muajin prill, me 23 prill janë parapar, zgjedhjet jashtëzakonshme në këto katër komuna veriore, mund të sjellë kjo klimë destabilizimi sërish në veri të Kosovës? Pa dyshim që në momentet e caktuara edhe Serbia, por edhe mekanizmat e saj të cilat veprojnë ose të cilat veprojnë veriun e Kosovës, kanë aktivizu dhe elemente kriminale për të nxitë frikë dhe tensione për çfarë do qëllime që ata kanë menduar që është në interes të tyre. Si që shihet tani më ata kanë vendosë për të mos marë pjesë në këto zgjedhje, edhe vetë fakti që deklaratat edhe qëndrimet e tyre janë në kundërshtim me ligjet dhe vendimet e Republikës Kosovës, fletë që ata nuk janë të interesuar të marrin pjesë në këto rrethona në zgjedhjet të cilat janë paraqitur nëse zgaboj për 23 prill.
Dhe zonja Zemi, a ka kushte me këto që po shihet tani që të mbahen zgjedhje në veri të Kosovës me datën 23 prill? Unë mendoj që nuk është interesi Republikës Kosovës në tore fauna të shty zgjedhjet për para, duke marrë parasysh që në muajt e kaluar ne keshim njësër marveshër, duke fillu për marveshër për letër njëftim, marveshër për targa, më pasaj për energji, kishëm marveshën e dhe të të Bruxellit ose plani franco-gjerman, më pasaj në uhër plani e zbatimit, mendoj që duhet edhe pak ku që palët dhe të të marin dhe të edhe vetën atë kuptimin pozitiv, sepse pala sërbe më brenda një periudhe shkurt dhe të ka fillu të mërë përsi për zbatimin e disa marveshjeve të cilat ajo vetëm se i ka nëshru. Mësarën e që vendimi për targa atë duaj se është duke zbatu në shpejsi te për të madhe, dhe mendoj që këtu opinioni publik sërb është paka shumë i hutuar dhe si që duket mund të nevojitet edhe pak ku që të pranohet realiteti i ri që sërbët dhe dalin pjesë, dhe të marin pjesë në zgjedhje dhe dhe të kthehen ose dhe të reintegruhen në institucionet të cilat i këshin quar në vitin e kaluar. Dhe cila është gjendja e siguris në pjesën veriore tani, zonja Zemi, pra pas parasysh edhe ato marveshje që u arritën, marveshjen e Bruxellit, dekordimin aneksin në Ohër, por edhe situatën e të kaluaren, pra a ka, le të themi, detensionim të situatës veri? Pa dyshim, fakti që digjin automjetet më brenda natë dhe nëse nuk gaboj kishim një hudhet mjetit pirotehnik ose nuk disë farë mjetit në komunën e Zveçanit, fletë që këtu do të thotë kanë vetëm një qëllim për nëzit panik dhe frikën mes në qëtëtarve. Qëtëtarët sërb jenë panik, jenë frikë dhe nuk dinë se që të bëjnë një pjesë ma dhe kanë ndru tabelat, një pjesë do të thotë tani më kamet pa ndru, tani fritët për zgjedhje, dhe nuk ka një përgjigje nga ata të cilët deri dje i kanë drejtu, dhe të një farformi kanë lënë kështët në mëshirën e fatit dhe nuk din asë datë se qka duhet bërë në tore thona. Për kita arsye, mendoj që në tore thona Kosova i ka tri rrugë, kam cek edhe me herët e para, bajtja zgjedhjeve, dyta, anulimi dhe shtyrja tyre për një fat caktuar, ose edhe emrimi planit tretë ose varianti tretë i administratorve komunal dhe risa të mbahen zgjedhjet e lira dhe demokratike në veri. Unë mendoj që Kosova në këto rrethana mund të mbaj zgjedhje, për nuk disë cilë është interesi i saj, nëse vetëm sërbët nuk është interes tani më joni sa merë ose nuk merë pjesë lisa sërbska, por interesi Kosovës është që qëtarët sërbë të marim pjesë të zgjedhje. Nëse qëtarët sërbë shtyhen dhe thët nga organet e saktura se të mos marim pjesë në zgjedhje, atëherë vjet në pytje e legitimiteti këtyre zgjedhjeve. Dhe vjet në pikpytjes gjithë kjo arritur që është bërë për gjatë këtyre 7-8 muajve. Andaj, sugjerimi ose mendimi jem është që edhe pako dheri sa zgjerat një farforme të marim kohjen e duhur ose të bine binar, nuk bëhet të them kushtimesh nami nëse shtyhen për 60 ditë zgjedhjet, dheri sa, si që jetë anima, kemë edhe një caktim të një ruën ditëri negociatur është mes nësët nivellit ekspert dhe nëse nuk a bëj. Mendoj që edhe kjo mund të prodhoj një situatë të rejë ose një dakordancë edhe për qështjen e zgjedhjeve. Por mund të them lirisht që nuk është problem bajtja zgjedhjeve në këto pjesë ku janë shumicë shqiptarë, por prapë se prapë demokrasia e ka dhe një regullë soj ku zgjedhjet duhet të bëhen në një atmosferë dhe demokratike. Nëse ne kemë një lloj detyrimi ose një kurzimi që ja tash ja hes, atëherë demokrasia e hupë dhe kuptimin e vetë. Zonja Zemi, nëse vëmë dëgjone, kam edhe pyetjen e fundit, pra dëgjohen rrjedhën informacionet të ndryshme se sërbët do të pengojnë mbajtjen e zgjedhjeve me 23 prill duke i blokuar shkollat e tjerë. Ka informacionet e tila që qarkullojnë në veri? Por mendoj që këto informacione mund të jenë të qëndrushme kur flasim për shkolla, atëherë ata shumicën e shkollave i kontrollojnë, mund të shtyjnë grupe të caktuara që t'i bllokojnë ato shkolla ose thjesht të mos i hapin dyert, më pasaj mund të detyrohen forcat e rendit që të shkojnë atje dhe me armë t'i hapin ato shkolla ose vend votime, dhe në këtë farë forme do të kishim një pasqyr jo të mirë para opinionit vendore ndërkombëtar. Për këtë arsye mendoj që
institucionet e Kosovës, ato politike dhe sigurisë duhet të ulen bashkë dhe ta marrin një vendim të duhur. Njëri nga këto tri vendime që i ceka, cili është më pak i dëmshëm këto rrethana, ai vendim duhet të mirret. Nuk besoj që kuritemi nëse më herët i kem shtyr për disa muaj këto zgjedhje, nëse kem një garanci nga faktori ndërkombëtar që pas një periudhe shkurt kohore do të piqen ose do të krijohen kushtet për të votuar edhe qytetarët serb, jo për të marrë pjesë lista serb, ka se mendoj që lista të kanë të rrethona dhe pas 10 viteve në pushtet dhe kauza që i kanë pas është një farforme delegitimuar, por interesi i Kosovës është që të marrin pjesë qytetarët serb. Por nëse qytetarët serb pengohen dhe si thatë edhe ju, bllokohen shkollat, nuk lejohen të hapen vend votimet, atëherë do ta kishim një kaos i cili do të ishte më së paku interesi i Kosovës, interesi i shtetit tonë, sepse interesi jonë është reintegrimi ose integrimi atyre njerëzve në institucionet e Republikës Kosovës. Po mendoj që gjitha këto hapat e të kaluarës që kanë qenë deri më tani do të na shërbenin për ta marrë një vendim duhur edhe në këto rrethana të reja. Por me një kusht që ne mos të kushzohemi nga grupet kriminale dhe listat e ndryshme të cilat kanë për qëllim të adopsojnë pozicionin e Kosovës. Çdo marrëveshje që e bëjmë, ne e bëjmë me faktorin ndërkombëtar dhe faktori ndërkombëtar duhet të jetë garanci çdo procesi që mund të ndodhë në të ardhmen e afër ose në një të ardhmen më të lartë. Ose zemi, të falenderoj shumë për kohën që gjetë të lidhësh drejt për drejt emisionin 5. Faleminderit Ivan, respekt për juve dhe redaksin. Falënderit shumë, do të vazhdojmë tutje shikuesëruar me informacione të tjera që ndërlidhen po ashtu me zhvillime politike. Ambasadori i Francës në Kosovë dhe ai i Gjermanisë janë shprehur optimist për dialogun Kosovë-Serbi dhe dakordimin që palët kanë arritur në takimet e fundit, një diskutim me temën propozimi evropian për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, i organizuar nga qendra mediale në Çaglavica. Ambasadori francez në Prishtinë, Olivier Juret, ka thënë se Kosova duhet të fillojë krijimin e asociacionit e se kjo është e qartë edhe në tekstin e aneksit të implementimit. Guerrot ka thënë se pas një periudhe të gjatë, ky dialog ka marrë një kahje pozitive e se nuk duhet të humbas ky momentum, kurse ambasadori gjerman në Kosovë, Jörn Röde, tha se qeveria e Kosovës duhet të përmbush obligimet e saja duke bërë hapa që ta themeloj asociacionin e komunave me shumicë serbe. Dhe miqë të radio televizionit të Gagjinit, tani është radha që të kemi bisedën në studio në kuadrët e emisionit 5. Me mua sot është Fatmi Limaj, kryetar i Nismës Socialdemokrate. Zotë Limaj, mirë se vjen. Faleminderit për ftesë. Sigurisht do të diskutojmë për çështjen më të rëndësishme të këtyre ditëve, marrëveshjen mes Kosovës dhe Serbisë. Zotë Limaj, fillimisht, a ka marrëveshje mes Kosovës dhe Serbisë kur s'ka në shkrim të marrëveshjes? Sigurisht ka marrëveshje mes Kosovës dhe Serbisë. Marrëveshje e legjitimuar dhe e ndërmjetësuar nga komuniteti ndërkombëtar. Marrëveshje e garantuar nga dy kryeqendra të rëndësishme për Kosovën, Bashkimi Evropian, Bruxelli dhe Washingtoni, kështu që po ka marrëveshje. Dhe po kontestohet shumë kjo marrëveshje dhe po mbrohet njëkohësisht shumë kjo marrëveshje. Ku konsiderojnë Zotë Limaj se është bërë dëmi për Kosovën? Sepse ju jeni në radhë e kritikëve të kësaj marrëveshje. Sigurisht kjo marrëveshje ka rezultati një politike avanturiste, dyvjeçare, të papërgjeshme, kryeneqe, arrogante, të kësaj garniture, të këti kryeministri dhe kësaj qeverie, me një politike avanturiste dyvjeçare në verit Kosovës. Me hapat dhe potezat që kësaj qeveri ka marrë dy vitet e fundit, ka sjell në një marrëveshje e cila për mua është më tepër një dëshkim për politikat e kësaj qeverisi. Po konsideroni se ato që ndodhen në veri kanë pas impakt? Absolutisht jo, që ka pas, por këta kanë përshpejtuar dhe kanë qenë një marrëveshje kaq të keqe dhe dëmshme. Sepse çështja e një marrëveshje që ishte konsensus ndërkombëtar për të ardhur, ka kërkuar për një marrëveshje që të përfshisë ndërkombëtare finale mes Kosovës dhe Serbisë me një ujë brenda, u kthye në veprimet avanturiste të kësaj qeverie për 2 vjet. E kujtoni gjërat që ka ndodhur në pjesën veriore të Kosovës, erë në situatë ku është një pjesë e territorit të Kosovës, këtu është sigurie. Kështu që kjo marrëveshje, më tepër siç e tha dhe zoti Borrell në Këshillin e Ministrave, kjo marrëveshje tha është një status quo e re. Status quo i dashur Dibran është për të ndalë konfliktet, për të amortizuar tensionet dhe për të bajtur një situatë ngrirë. Kështu që kjo marrëveshje praktikisht është kthyer për nevojë sigurie. Duke marrë parasysh tani kur ne flasim tash sa muaj, në Kosovë, një pjesë të territorit të Kosovës vazhdon të jetë e pa qeverisë dhe jashtë kontrollit institucional shtetëror.
Shteti i Kosovës nuk ka as mbishyrje, as kontroll, e nuk ushtron as të drejtë në detyrimet e veta që ka si shtet në pjesë të Kosovës, si rezultati politikave avanturiste të kësaj qeverie. Kështu që qeveria konsideron se ka rritur prezencën atje, ka rritur numrin e policisë, numrin e stacioneve policore. Nuk është mirë që qytetari i Kosovës ne edhe ju Edhe që nuk është mirë me pranu, po është mirë shumë me që ndishëm rrëth kësaj logike, se në kësë logike me mësu dikur. Kosova nuk duhet të aprenë e këtë logike. Menisi speciale, edhe me dhunë nuk ndërtuat shteti, edhe nuk shtënjet autoriteti shtetëror. Atje sot mungon gjykata, atje sot mungon prokuria, atje sot mungon administrata shtetërora, atje sot mungon policia rregull, atje mungon çdo gjë. Dhe me thonë, prezenca shteti nuk është menisi speciale, nuk bëhat. Nuk bëhat shteti, nuk zgjerohet dhe nuk funksionalizohet shteti. Bili prezenca e njësi speciale, të regon situatën njërë zakonshme. Imaginu me pas një prezencë njësi speciale në përrugut e Kosovës, në kur në rasish kur ka ndytërimi njësi speciale, e shumë i diçka kanë që ka ndodhër. Gjeja parë, kur shumë njësi speciale, e shumë i me shqetsim që ka ndodhër. Kështu që, kjo marveshje fatkesisht ka ardhur, se rusati politika avantarisë dhe Kosova, asë njërë nuk ka pas marveshje matkeqe. Ne do tjetojmë, prejtësisht fatkesisht me këtë marveshje, e cila e bani se darë Serbijë në Kosovë, dhe përjetësisht e ka dëmtuar funksionalitet në ndërtimin e shtetit. Kuptojnë këtë që ka ndodhur. Në këtë marveshje. Nuk do të jetoni një shtet, unë e ju, e ne, ashtu si që më mësuar, në aspektin funksional, juridiko-politik. Kosova mas shkurtit dhe marsit, do të ketë një ndërtim juridiko-politik, këtë jetë nga e që ne e më mësuar të jetoj me të. Që do të atë, do të kemi edhe një, do të kemi institucione paralele, të ndërtuara, të cilat në mënyrë të pavarë do të zhvillohen, do të jetojnë mbrenda një kësaj strukture shtetërore, domethënë do të kemi një strukturë politike shtetërore krejt tjetër të Kosovës. Çka quhet ajo? Asociacion? Jo, kjo më tepër se asociacion quhet, është një marrëveshje që zoti Kurti Vujqić është marrëveshje për të asociacionit. Mëlirin i kisha dhënë analizë pak a shumë atë çka unë po mendoj në atë marrëveshje me pa. Kërbisi Kosovës dhe pa pikë ftyre, e thëtë që një rrisat ato pikë, katër pikë, atë parë dhe ta shuhen njëjnë de facto. Ne edhe shuhemi diçka ma shumë se kaqë. Kërbisi Kosovës ka shkrirë kushtetutin me faktin që ka pranuar të dakordohet një dokument kur në parambur në ati dokumentit thotë nuk paraqikohet statusi i Kosovës. Kërbisi vendit të ndërtimit pranën që çështja statusit Kosovës nuk është e zgjidhur, mund të hapet, është e hapër, është i pasgjuar. Praktikisht kjo korrespondon me qendrimin e Serbisë që e ka në kushtetutën e vet, që është në Kosovën. Interpartës, zonë Limaj, mes palëve, pra, mes Kosovës dhe Serbisë. Po, natyrisht. Jo, për aspektin të kontar. Po, kush po thotë? Nëse kush në një gjykatë, në vlerësim, gjyqësim, nëse vlerësim pavarësi, kush e thotë kështu? Në kryenisi i vendit tonë ka pranuar, nuk, asë në e private ke nuk pranuat. Kjo shkeli kushtetutës. E dyta është në një shtatë. Në një shtatë ka disa problematika. E para, është... Së pari duhet të thamë që në një shtatë është marrëveshja 2015-ës. Nga Mirë dhe Branë. Gjykata e Kushtetutës e Kosovës, si që dini ju, në 2015-ën e ka hudhur në një farë mënyre marrëveshjen e 2015-ës me gjykimin gjykata e Kushtetutës. Çka ka ndodhur këtu? Në këtë marrëveshje keni dy pika. Po flisni për vetë menaxhim apo? Po, për vetë menaxhimin. Po flas për vetë menaxhimin pika 7. E ka marrë 2015-shën, edhe ka vënë pikën 7. Pika 10 është 2013. Kur thotë zbatimi të gjitha marrëveshjet e arritura, pika 10 është 2013. Po 2013, përveç që ne parimi e pajtuar për të ndërtuar një asociacion, nuk ka strukturë të asociacionit si pas marveshës 2013. Pra ndaj ka qenë nevojshme me shkone 2015 dhe me detalizu strukturën asociacionit. A 2015 që pasaj gjukata e hudhi poshtë. Që ka ndodhë këtu sot, me këto që ka kemi një sot? Sot, nuk thire të askush në 2015, sepse po të thire në 2015 në duhet më thire vendimin e gjukatës kushtetuese e cila ka hudhë dhe ka ndodhë tjetra. A marë 2015 edhe a qitë në pikën 7. Dhe pika 7 të 2015 që, marveshja, dhe pika 10 të 2013 që, praktikisht, pika dhe vetë menaxhimi, pika 7 vetë menaxhimi është organet e asociacionit. Më së rënë këtë punë. Gjeruaj, inqizuaj, që po flasë. Po publikisht jemi, po pra, mëse, fatë mirësisht jemi në një kumë të janë. Po mi gjithë se këtu dhe me gjerime, mëse ve kanë gale. Shishe kriminizja që panole të vijet dhe për se ka gale. Ngam, vetë menaxhimi... O flisni për organet. Po, organet e asociacioni, sepse, shë që pika 10, pika 10 është 2013. Nuk ka detalet
strukturimit të asociacionit. 2015 kanë qenë strukturat e asociacionit. Në pikën 7, vetë menaxhimi është kjo. Është kuvendi i serve, është bordi, është kryetari i asociacionit, është stema, është lamuri. Jenë krejt mekanizmet, ose organet të cilat kanë me kanë me drejtua të asociacion, plus në pikën 7 janë edhe kompetencat. Zotin Limaj, se ka mundësi të ketë interpretime kaq diferencuese pra nga jo me kryeministrin. Kryeministri thotë që janë krejt çështje lokale, madje thotë që nuk e kanë bazë as komunën, nuk kanë bazë komunitetin. Qërë, mu vje keqë që kanë me dalë, të dhe që kanë dalë shumë fjallë që e kumë thaë për këtë qeveri. Sepse nuk dukështë me dalë, se kjo është e dëmshme për Kosovën që po flasën, e që kanë me dalë. Kjo nga kese madhe që ka e bërë këtë vendit. Kjo skandalioze që ka e bërë vendit, po në dëgjëni. Marveshjet e komplikuara. Marveshjet problematike e marveshjet shkurta. Kërë më sërë këtë, kjo nga përvoj e negociatore. Ki pa, dhe të njënë, shkurta doken, një pache, po jenë shumë komplikuara. Sepse në mënyrë mjeshtrore. Flisni për marrëveshjen në kuptim të letrës, sa shkruhet atë përmbajtja. Po, si ide. Kur bën një marrëveshje të tillë, kamuflojnë gjërat, nuk sqarohen deri në fund, lihen ashtu të me interpretim të dyanshëm, trianshëm, është lojë fjalsh. Nëse qëni për shembull prej nishet e deri në gjatë, deri te pika 6, ka lezim Serbia lezë ndryshe, Kosova lezë ndryshe. Varet çu dëm lezu çu pëlqen kryeministri Kurti ia fshet shqiptarëve këtu, vuçiçi fshet atyre të vetëve. Edhe kjo nuk është rastësisht, e ndërtu me dizajnumën në këtë mënyrë. Po kur futemi në detale. Po mëndoj, juristët me përvoj, politikanët, negociatorët, mund të shohin diçka më tepër se kaq. Tri gjëra keni ju aty. Vetëm menaxhimi thash është. Vetëm menaxhimi do të kush çush bëhet vetëm menaxhimi vetëm përmes organeve. Krijimi i organeve. A keni parë në marrëveshje kur thotë duhet të ndërtohet një kanal i komunikimit të veçantë mes qeverisë Kosovës dhe komunitetit serb. Ta është logjika, shtrohet. Pse duhet të ketë një kanal të komunikimit veçantë me serbët të Kosovës dhe qeverisë Kosovës? Kur? Çfarë nuk kupton kjo? Kur që tash po dalim? Kur sipas institucioneve, sipas kushtetutës së Kosovës? Serbët e Kosovës me paketën e Tisarit e kanë të drejtën e votën e dyfisht, drejtat e rezervuara, janë të përfaqësuara në parlament me të drejtën me votë rezervuar, janë në qeveri me ministra të rezervuar, ka ligj qeveritar, nuk mund të bëhet qeveria pa ta. Do të thonë, serbët e Kosovës kanë përfaqësim në parlament, kanë përfaqësim në qeveri, pse duhet një kanal tjetër të komunikimit? S'është ky kanal komunikim. Ky është kanali që në fakt me këty është niveli i kanalit i pushtetit. Po tash me zbërthy është ky që po flasin organet. Sepse asociacioni do të me komuniku me qeverinë. Se ajo asociacion do më lodha komunikoj për deputeti apo ju. Nuk kemi mjafton deputeti serb që në parlament, nuk kemi mjafton ministri serb që në qeveri. Asociacioni, do më duhet një kanal, e kanal, organi i asociacioni, në këtë rast, kuvendi ose bordi ose kryetari i asociacionit, duhet me pas komunikim me qeverinë. Dhe i thotë, mund, që ka bën ju atje me ministrat dhe deputetur që është i tjetë asë janë votë, ndërsa për këtë për zajednicën, asociacionin folë kryetari edhe kuvendi. Kjo është kanali komunikimit. Qëra për shetë qëfarë të me kanë fut? Kanal. Në shikimin e parë, kanal qënë, kanal, kur gjithë s'ka kjo. Nëse shikon shikimin e parë, kanal komunikimi. Se banë këtë kanali komunikimi, të le për shtimin se ku jesë një njëri. Shkon një njëri e bjelloj me të Albinin Prishtinë, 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 Albinin këthen në Mitrovicë. Kanali komunikimit, vetë menaxhimi, hapja e statusit të kishave janë... Për kisha do jo për specifikisht? Po, më këtë dyja, është, dhe më thonë, krijimi, mësara pika 7 është organet, themeluse, organet që të drejtojnë asociacionin. Marveshja e 2015 është në pikën 7. Marveshja e 2013 është në pikën 10. Në pikën 10 është asociacioni, në pikën 7 është organet e asociacionit nga kuvendi, bordi, kryetari dhe stema e flamuri. Kompetencat do të bisedohen me status, sigurisht, si mbrenda pikës 7, do të jenë edhe kompetenca. Nëse thoni kështu, ju në këndvështrimin tuaj, pra i bie që edhe kjo është kele kushtetuese, sepse një gjë e tillë kishte rrëzuar gjykatën kushtetuese. Po, kjo natyrisht më absolutisht është kele kushtetuese. Ky shtetja e kushtetuese të Albini ka bënë me paragjykim, ku ka paragjykuar statusin. Detyrat e përgjegjësisë të kryetarit të qeverisë, kryetarit të kuvendit dhe presidentit njën ka pikë të mbrojtja suverenitetit e integritetit të shtetit Kosovës, do të shtetit Kosovës, me një fjalë, kur ti shkon në një forum ndërkombëtar, një konferencë ndërkombëtare dhe prandaj në një dokument, dakordim, jep dakordimin ton, duke qenë aty ku shuar se e vjen në pikpyetje statusin e vendit ton, kjo është kele kushtetutës. Hiq më mos më shku më poshtë. E lemo këto tjera. Kështu që do ta shihni drejt implementimit.
Për mua ky është vetë menaxhimi. Dhe fatkesish, prandaj thash, Kosova zgjon një marrëveshje shumë e keqe. E rënd, dhe është rezultati i ndeshkimit të politikave të CTK-llëshit këtu njëherë këtu 2 vjet. Kështu që Serbia nga me këtë marrëveshje përfundimisht bëhet hisetar. Para 2 javë, ani kur kishte kryeministri Lavdrën Gjingjiqin, ish kryeministin e Serbisë. Praktikisht kishte pushimin Dibran këtë marrëveshje, është teori, është vizioni i Gjingjiqit një pjesë. Mund kujtohet plani i Gjingjiqit ka pasur në dy drejtime. Me nda Kosovën nëse mund, nëse jo, me shku një farë qëndërimi ti, projekti ti politik në raport me Kosovën ka qenë dy pika të rëndësishme. Sa më shumë të drejta komunitetit serb në Kosovë, dhe dyta e më rëndësishme, për të thënë kështu decidivisht, më shumë se kaq, e më rëndësishme si kaq, e interesi veçantë i shtetit serb është e drejta e shtetit serb me Kosovën, të rikthehet, të fitohet përmes negociatave, e drejta e shtetit serb mbi Kosovën. Pra ju po thoni se është hapur rruga kësaj çështje? Jo, absolutisht jo, nuk është hapur, është vendosur, është themeluar, ka bazamentin juridik. Garantimet që janë Azelima janë ku ambushin mendjen se nuk do ndonjë gjë. Dashur, unë po flas, më fal, unë nuk mundem me unë bëni gjithmonë pjesë dokumentet, po flas. Ato që kena medituar ne ti. Fëmit nip ato. Kjo marrveshje nuk për neve dëve. Nipi ju të ju jemi kanë medituar përjetësisht. Dhe asur nga si ju s'kemi të drejt me loket e lash atyre që po vinë. Pa të kësisht po Jalen Albini. Me këtë marrveshje, është siguruar e drejta shtetërore e Serbisë mbi Kosovën. Me këtë marrveshje, Serbia ma është juridikisht hisetarën në qështën e Kosovës. Dhe kjo është rezultati që ka sjellë kryeministri. Zoti Kurti ka gjetë aty 39 marrëveshje. E thotë edhe ai e potencon këtë gjë. A besoni se një mend ka mund të bëjë diçka më mirë pas parasysh edhe presionin ndërkombëtar që bëhet? Po ju pyes sepse ju vetë keni qenë në një grup negociator. Sigurisht. Sigurisht, sjellja ka qenë dashur me koma ndryshe ato 2 vjet. Me vazhduat marrëveshjen që përsisht në finale me një reciproke. Mos me kriju situatën veri si çështje emergjente edhe me vrapot e tjerë të jose botës. Galadrë tani nuk e ka dhënë tani konflikt në këtë pjesë e Evropës. Sot do zhvillohet lufta më e madhe pas luftës së dytë botërore në Ukrainë. Hapja tensione në Mitrovic ka përshpejtuar këto që po flasim dhe një sjellje e matur, një koordinim me partnerët. Ju duhet kujtohet kur e lutnin partnerët, kur kërkonin komunikimin për shtyrjet e afateve të atyre tabelave. Të gjitha ato të kishte një sjellje më të matur politike, nuk do të vinim deri këtu. Se kjo asociacion është për 2015, askush nuk ka kërkuar kështu siç po trembeton ky. Për tek saj. Domethënë me këto politika avanturiste në fola erdhëm. Ama mos harani, për tek saj. Çka ka prit Albini? Kur ban kur e kall të Kosovën, ka dhënë 39 marrëveshje. Albini ka dhënë çon mëse aja. Albini ka dhënë që kushtetuta e Kosovës ka rregulla. Këti ka ditë këtu. E pse dilte e thonë të me mu nuk bëhat kjo punë? Edhe e kalë të Kosovën. Qytetarët e 50% e kanë votu për ndryshe. E kanë votu për kundër qytyre. Pra ndaj kënë njërës ka legitimitet. Kënë nuk më në shqipet. Pse e dhanë 50% për ndryshe? Jo, për ndryshe, edhe për diçka ndryshe. A në fakt, boni ndryshe, po boni ma keqë. Kënë njërë s'ka legitimitet. A insiston, zotë Lima, zotë Kurti, insiston se kë nuk është asociacion, nuk është zë etnicë. A në bredi jam, në lëmë të këshyëm, së ta shkatë më komë të implementu. Unë për thëmë që këni u, këni për më të një farkemt. A s'ka lidhe me lecu dokumentën në tërkomta, më sërën e këni një në kryet qeverisë që kur s'ka lecu situatën në Kosovës. Ose kur e ka lecu, ka lecu keqë. Fatë mirësish që nuk ka qenë pozita aj për me dhëtë drejtim që ka lecu situatën në Kosovë. Ky njeri, seher ka lizu në momente të veçanta për Kosovën kanë qenë në andën e kontët të historisë. Ka lizuar kesh Rambujen, para Rambujen e dysi shumë këtu. Ka lizuar kesh Vjenën, ky ka thos, kundër paket e satisarit, pa paket e satisarit si shumë pavarë. Ky ka thonë Kosovë s'ka me pas pavarësi, ky Kosovë ka thonë s'ka me pas ushtëri. Ky dhe sot e ka lizu situatën kesh. Në kryet të shtetit, fatke si shqiptarët, ja ka në qytetarët e Kosovët, 50% një njeri cili kur s'ka dit me lizu situatat historike dhe politike të vendit vetë, e lezu e kesh atë Ukrajinën. Kipati presidenti e kryeministri janë gjithë ditën mirë me Putinin. Këta lexuan edhe konfliktin Ukrainë-Rusi kesh, prandaj njëjtë me aventurën në pjesën veriore të Kosovës. Si këta, se këtu shoqëron niveli tyne, këtë pjesën e politike, reduktohet të një muhabet mes aktivistëve dhe shokëve. Tash ti Ukraina atje po lufta Putini, tash bëhet akoma më i dhënë me vuçishin se po i bëhen sanksionet me këtë logjikë kanë punuar, që të ndërrafshë kanë shumë. Dhe derisa bota ka me qenë kundër Vučićit për mbështetjen që pej Putinit, na kemë rastin me integru verën, edhe bota kanë me na mbështet neve dhe Vučići ka me ka Putini vogël, që me qitë logikin kanë lexu kesh situatën, atë se kanë kuptu një sen.
kësaj bote perëndimore, jo Serbia, Kosova, kësaj intereson kur Rusia mos më shkon në Evropë dhe në Ballkan. Dominor kufinin në Ukrainë, prandaj duhet Serbia me komrana. I duhet mrena. Pra, ju thoni se qëllimi i ndërkombëtarëve është Serbia, jo Kosova. Jo, qëllimi i ndërkombëtarëve është pashë në Ballkan. Këtë si kuptoni, s'ka këtu për ndërkombëtarësh, veç na ftojmë serbi dhe shqiptar. Nuk ftohet ndër kështu në këshir bota. Qëllimi i NATO-s, i Bashkimit Evropian, i Shtetit Bashkuar të Amerikës, këtë rajon me bot paqë e të sigurt. Çysh bëhet? Integrimi në NATO, integrimi i Bashkimit Evropian e mekanizma të tjerë. Domethënë edhe Serbisë. Nuk duan Serbinë ta kenë në prehnin e Putinit. Prandaj, këta njerëz kur gjithë tash e kanë lexuar keq, edhe këtë rast e kanë lexuar situatën keq ndërkombëtare dhe në fut kanë bërë aventurën deri, kanë këtë marrëveshje e cila përgjithsisht si më thonë, e degradojnë sistemin juridik të këtij vendi. Edhe një çështje, në kohën sa keni qenë në ekipin negociator dhe jo, janë para shtruar këto kërkesa? Asnjëherë dhe... kur rriqim për kur vetë. Gam asnjëherë kur. Ajo që ka shtruar është ka qenë marrëveshja me njohje një asociacion Dibran, një asociacion, ju dini kom thonë qëndrimi publik, me njohje mbranda Kosova e Duran, me njohje mbranda një asociacion, pa, si pas gjykatës kushtetuese 2015-ës, ky ka qenë si më thonë kompromisi më i madh i Kosovës, po, ama me njohje reciproke. Ne që ka kemi biseduar, ka pika në nënda, ka njohja. Nuk kemi pajtuar, mëse rëparimin, kështu ka qenë sa e mikon ne, e përpara nesh, ne imi kon shkurt, atë sa kemi qenë. Nuk kemi pajtuar për asgjë nëse kemi pajtuar për gjitha. Parim është kënë, parimi ndërmjetësuesit, parimi yni, parimi mishvetar, parimi dhe i Serbisë. A për asgjë nuk kemi pajtuar nëse nuk kemi pajtuar për gjitha, e gjitha ka qenë pika non njoja përfundimtare. Kjo, qëto letre ka lënë nga Abdullah Hoti, ish kryeministri, ju ka lënë Albini në zyre, kjo që përgjitha është për arkivat. Dhe, qëka ju ka thonë sot, po thëtë njoja de facto? Se cilë atër në 13 marveshe ka njëjë de facto. Dita ta hirën ka njësë për 2011 se në apru njëjë de facto. Gjithë marveshe të njëjë de facto. Qka boni kjo diqka të veçantë? Ma thua një qka Kosova nga ke marveshe, pitaj, përveç dytërime? Të pa gjeturit? Jo, e ka kryse në dërësini. E ka të rajt. Kjo është të rajt. Kjo në mënyrë patërshme, si dhe mësë në këtë qështë shumë dishme. Pytë në Skenderin, ka posë përfundu më Skenderin e deklarat qështën e të pagjetërve. Ndikon e 7-8 marveshë, po thuja, si veçanta të përblidhën e ti, në mësë adionë kanë qenë gate të dakordura përveç 2-3 të fundit dhe të asociacioni edhe të njoja në ndërsjet. Nuk ka më marveshë me Serbinë, kjo marveshë për mua, kjo marveshë e përfundimtare. Se e përthet e ndërmjeme. Ska këma Serbija si në ullë të avrinë, kërë i kjo punë. Kur më Serbija s'ka përna një optë. Serbija e murë që ka deshti. Basën e të madrë të obligime në dërkomtare që ka integrimit e Europiane. Më kanë duhe, të ka futën në kapitën 35. Serbija më nuk ka me pasë obligim njëjë në Kosovës për integrim të bashkinë të Europiane me sa polizejën. Me sa onë e për në hasë, e për zbërthej. Ato që ka parë, që ke marveshë integruat për Serbija në kapitën 35, për Kosovën është rruga, dikur në gënenin 35 ka qenë për integrimin e Serbisë në Bashkimin Evropian ka qenë njoja e Kosovës, si duket këtu ka më futë kjo marveshë atje dhe praktikisht kjo Serbia ma është një modus vivendi, s'ka me pas nevoj me njoftë Kosovën, mësë me pengu, kishë më thoa tash, edhe kështu që nga marveshë e profetimtari që të kemi Serbinë. Dhe, Zënë Limaj, do t'ju pjus edhe për një qështje për këtë temë, sëpse duhet kaleten me pasën një temë tjetër. Pra, po flasim për marveshë të cilat kanë filluar që nga vitit 2011, deri në vitin 2015, me pas pati një fazë të ngrirjes e dialogut. Pse nuk janë zbatu këto marveshë në atë kohë, kur edhe ju keni qenë në pjesë e qeverisë dhe sot për shembull kemi një marrëveshje siç thonë ju më dëmshme. Unë shumë që as pjesë e qeverisë në atë kohë, as ne që me ditë tash, po gati thoya po mbesi vetmi, as 2013-ën se kumë shtet, as 2015-ën se kumë shtet, im kanë punë për kohën harabinë e tutje. Kështu që 2017-2017 ti nisëm me negociator ndalen për shkak të taksës. Marrëveshje të vështira mos zbatu. Ka marrëveshje që Kosova zhagon, ka marrëveshje që Serbia zhagon, kjo është normale. Unë kështu e kam kuptuar 2011 me diplomat ata çështja e tabelave pse s'u ka zbatuar ose çështja e asociacionit. Domethënë, vërtetësi kanë implementim vazhdimisht, po ajo që ne kemi parë 2017 është gjithmonë më parlas për 2017, është ka është bënë kapërcim i madh. Po shkojmë drejt një marrëveshje finale o ligjërisht e obliguar. Dhe kjo ka qenë një kapërcim i madh, ka qenë një nivel këtij tjetër. Dhe këtë mekanizme ndërkombëtare vendore dhe dy palëve u angazhuan në një marrëveshje të tillë.
Ju kujtohet letra e presidentëve amerikan, ju kujtohet deklarimi i zonës Merkel, i zonës Macron, që ka arkua për një njëjë reciproke, për një normalizim përfundimtar të marrëdhënies. Kështu që krejt kjo 2017 ne nëmi në një fazë, jo më të marrëveshje veç e veç, po të një marrëveshje të përgjithshme. Gabimi i kësaj qeverie strategjike ka qenë, or, kura nisë, kura këthuja dhe herën pjellim, më morë me marrëveshje të veçanta si që ishin targat. Ju po thoni, po është koha për një marrëveshje për normalizim të përgjithshëm, shumë mirë, men ati normalizim përgjithshëm, është edhe targa, edhe letë njoftimi, edhe pasaporta, dhe çka banë? Ju ikni për kësaj dhe shkoni e implementoni një marrëveshje, e krijoni tensione, dhe këtu ka qenë gabimi fatal, taktik, strategjik, e Agjamilak i kësaj qeverie kur ka fut në marrëveshjet e veçanta dhe e ka prish atë konsenzusin e nevojës e një marrëveshje të përgjithshme në gjithë finale. Zlimaj duhet kalet të kënje tem tjetër që po ashtu është jashtëzakonisht e rëndësishme. Të hënën do të njësë gjykimi në gjykatë speciale nda ishë krerve të ushtrisë lëmtarë të Kosovës, ke kaluar në kësi procedurë ashti. Që ka presni, Zlimaj, do të ketë drejtësi në këtë proces? Së pari është mirë që po fillojnë. Mundimi madhë dhe sa të në gjykimi. Oshtë një piknisje, po flasë gjithë mund për ata burat është më rëndësi që fillon, që ta është shihë që ka është i piknisje do të ketë një fond, do të jetë një sfidë madhe, një betejë madhe juridike. Besoj që ekipet mbrojtëse e dinë me çka ballafaquhen, besoj që ata janë të përgatitur për ballafaquhen atje. Se sa ka me pas drejtësi varet nga kriteret e drejtësisë, që pra shoq salla gjyqit, trupi gjykues. Ju keni dilema për këto kriteret kësaj gjykate? Po kanë më pa. Ç'po duhet me para gjykane më pa. Kriteri që përmendit Divran Mati për çfarë po flas është kriteri i provës. Nëse trupi gjykues lejon që në sallën e gjyqit të shpalosen prova nga institucionet kriminale, kriteri është zero. Nuk pret drejtësi. Institucione kriminale, institucione të sigurisë. Kurva, policia, se në Hagë për shembull nuk janë lejuar. Shumë më rëndësi, shumë po sa zoti sallës gjyqit janë trupi gjykues. Dhe trupi gjykues e ruan integritetin dhe standardet e drejtësisë të gjykatës. Dhe nuk mundesh të nisosh gjyqit bashkë çdo gjë me shu pa ditë për ardhmën. Kredibiliteti asaj prove me çka po ballafaqon. Nëse çatje shpalosen provat e udhës e policisë serbe, aja që ka montuar pandën, aja që ka bërë krime masakra në Kosovë, aja ka qenë me montimin e hatashëm, ata që thonë Reçaku është i montuar, udhba. Dhe ju me nëse mendoni me ato dokumente, me bë drejtësi, atë niveli i drejtësisë bien zar. Kështu që mbetet më pa në sallën e gjyqit. Tani drejtësia në dorën e gjykatës për të ruajtur këtë kriter. Polët janë... Kemi një shampu, nga këtë gjukatë, dështim dënimi i Sali Mustafës. Kontestohet shumë një pikë aty për një rasë vrasje, ku nuk dihet kështë ka. Ato kontestohet krejt, për mëndimit të. Kontestohet krejt, mirë, po ajo është specifike, pra a është kë kriteri për cilë më kështë? Jo, nuk është e kriteri. A i asë në gjukatë në shtimës nuk bënë më bënë e që ka ndodhët. Nuk bënë hishkur gjëmë, nuk bënë në gjukatë evropiane demokratike me ndodhët. Çka kemi pa të paktën, çka kemi publikuar ne, që shironi se kom pa gjykimin e tërësimin, kom pa, çka kom pa në internet dhe në qendrën po. Ta shohim trupi gjykus, ajo është që garanton drejtësi, palët, kur nuk të me ndëgju prokurorinë që ka kërkën, është normale. Në të të shpallin fajtorë në... Po, është normale, është palë, ja. Mbrojtja ka palë, prokuroria palë, balafaqojën palë, po kush është ajë që e ma në ruan, që do që po flasëm është trupi gjykus. Dhe ne do të shohim këtë trupi gjykus, që fa nivele do më ndrejtësi. Natyrisht që na i të gjithë kemi rezerva, rezerva për vetat mekanizëm, rezerva krejtë që shka shku kjo punë, fatkesisht, jemi të bëlla vaqu me këtë situatë pa drejtë për vendin të. Dhe, Zlima, jo e keni kundështuar edhe kur është themeluar kjo gjykatë. Sot është situatë krejtë tjetër, gjykimi do fillaj. A kanë institucionet e Kosovës ndonjë një obligim rreth këtij procesi? Absolutisht, për gjithë mund, një ndërës të njerëzën dhe Kosovës. Dhe Kosovës, s'ko lidhë këtu jam një përveshëm. Ty atje lufta për të vërtetën e Kosovës, me ta përmbysni të vërtetë para syve të. Ju një rritë në kujtimin ata që keni pa në masakrët që ka vë vendit dhe kombit juj. Kjo është lufta për të vërtetën e Kosovës. Servia ka vrej lapsin gati një sër mastin e vendime gjysore me shku edhe me shvlerësu pavarësinë e Kosovës. Me kërku shvlerësimin e pavarësisë Kosovës. Dhe apo bëndi shka qeveria Kosovës për këtë? Ja, qeveria Kosovës është në periferi, qeveria Kosovës i mërvesht të fjallë që po vlasëm i. Se s'më vlesht, ata s'ka logik shtetërore, me s'bën e gare. Këto që po vlasëm i, ata bën e gare me këto, ata duken pralla këto punë. Kemi njerës anti-shtetë në shtetë. A një shtetë që po dojnë të nëndë vetë, i bëna që po mirëzojnë vendimet.
gjykatën kushtetuese e ban individaj, institucionin e ban individ. Jo vetë qytetarëve shqiptarë, mi tranu, mi dramatizu. Non vetë gjatë vetë dhe bjerëzojnë vendimet. Që ti qysh blersohet, se si blersohet institucioni shtetëror. Gjykata kushtetuese është institucion, nuk është individ. Më i lartë. E pra, shtylla e shtetit, ky shkon atë non vetë atje. Kemi një njerëz, që nuk dinë çka është shteti. Si që këmë thonë, me fillim. A çfarë do duhet bëni, zënë Limaj, shkurtimisht që lutem? Cili do duhet të ishte obligimi i Kosovës këto? Shka, ne 50% qytetarëve ja kanë dhënë shkupin, edhe aty u ra. Aty u ra kësaj Kosove, me atë shkup që kanë dhënë 50%. Prandaj po thotë kanë 50%. Bëj çka duhet. Kjo ka një shqetësim jam. Kur s'kam dashur vendi jemi dhënë 50% asnjë politikanit. Nuk jemi të pjekur na 50% me qeverisë vendit. Rezik i madhe ka fut në aventurë të madhe ka fut Kosova vetën, me 50% kuja ka lo këti njëri ju. Që që janë të të bo? Sot me se të kush dhe të më një ofendu me i fymë, jo, une personalisht, unë kam prit, po jo dhe të nivel me të në drejten, pa ata që kanë votuar. Ne këtu folim më shumë për sudit të në për fatin e kryeministrit, së folim për fatin e vendit. Ne më shumë folim, a rajt e a bindja së mashtra, je ka bërë mire ka posë, së folim për marveshën. Po ndërlimin, fatin e vendit, jo, fatin e vendit. Se ne këna me shku, ne jemi të vdekshëm. Su që thash, nipi, se nipi, jëtë kam jetu me këtë marveshe. Tre këmënisja kanë marveshe me Serbini, tretë është kjo. Ska më plan Gjerman, ka marveshe vëqish, kurti vëqish. Plani që prangë vë Gjerman ka qenë propozim, dhe i momente kur këta kanë thonë po. A s'ka më i plan, ta shëpë marveshe, kurti vëqish. Precisht ka me qenë këtë marveshe. Dhe precisht i parët e Kosova ka me jetu me ta. Dhe që, këta nuk i kuptojnë atë gjikatë. Ne si Kosovë, në shumë drejtime kemi më mbapin. Dhe në mbalonë sociale dhe në kretin. Oshë një krizë morale këtë vend. Pra ndaj në ndojnë të gjëra. Nuk ka fushë që si jemi të dëshpruar. Si ndodhë kjo? Se ambjendi politike ka krijuar ta njërës kështë. Dhe një pyetje të fundit e kam pikërisht për këtë anën sociale. Dje, Zorreja ka vendosë që të shtrejtoj energjinë elektrike. Po, me pyetë Albinit e të Ukrajina i ka po vetë. A ka vend që sot nuk është shtetuar çmimet? A ka sektor? A ka artikull që s'po shtetuar? Ky që na thotë ke çmimin e bukës. Mi thonë tash son çmimin e bukës. Sa paguën se qytetari i Kosovës në rrim? Ky që proteston ku do çmimin e rrimës. Dhe ky që jep subvencione ndërmarrjeve të tilla, të kecit e gjithë ato. Dhe më thonë jeta po shtetuat, inflacioni po rritet. Kosova për të parë një serinë e vetë ka një qeveri e cila është këshpërdurur si më i madh i fondit publik, prej që ekziston si shtet. Qeveria Kurti me sukses ka arritur 200 milion euro me këshpërdorje në qeverinë e Kosovës, shtetit Kosovës vitin e kaluar. Në shkuptim, shkurtimisht i lutem. Po shkurt, në nga 700 milion investime kapitale, asnjë cent se ka investuar, zhvlerësimi i paras. Ju s'mundi me bli ato që keni bli vjet me 100 euro, apo thonë inflacioni 20%. Heqja shumë 20% 700 milion shit sapo bie. Janë zhvërsim, janë parat të humbra. Kjo është keq përdërim. Kur ju zini me menagju shpinën të anë, do më thonë, ti i padishëm, keq menagjus dhe keq përdërim 200 milion, dhe me thonë, na, fatkesisht, në shekët e 20 të një, kemi njerës e qeverisë që danin para poplit të livdurën, thonë, ne kemi arritër në suficit. Nuk ka qeverin bot që lavdohet për suficit. Aja shkojnë në shpi për suficit. Vesh të nëndohë kjo. Kjo është Limaj, sigurisht se kemi shumë për të folë tema të ndryshme. Ju falenderoj shumë për kohën që gjatë të ishit në Five, në Radio Televizion Tukazini. Faleminderit ju për ftesën. Shikuesuar, do të vazhdojmë tutje me informacione të tjera, do të flasim pikërisht për shtrejtimin e energjisë elektrike, se si prek ky shtrejtim qytetarët e Kosovës. Nga kjo e shtun, zyrtarisht, shpenzimet për energjinë elektrike për qytetarët e Kosovës do të llogariten me tarifat e reja. Vetëm një vit prej rritjes së madhe të çmimit, ku qytetarët nisën të paguajnë deri në 100% më shumë për rrymën e shpenzuar. Tani Zorreja arriti përsëri për 15% faturat. Në Kosovë, sipas raportit të fundit të Agjencisë së Statistikave të fillim vitit të kaluar, janë mbi 32% të papunë. Qytetarët edhe ashtu të ngarkuar me rritje çmimesh e inflacion, po ankohen se kjo është e papërballueshme për ta. Vitin për të më kënë 2022 që u shtrejtu edhe aja nuk u kënë përbalushme. Tash është shumë shtrejt është. Se është arsyja që rrugat janë vogla, penzionet s'ko kërgjën, 100 euro. Po, për standart të kuhit është, nuk është mirë. Se disa muajnë me përbalue ta klasa e ullët,
që s'kanë të ardhëna. Pa të të në artiku që në hipë, rrima u full që sa ditë e ditë që duhet më ushtrajtu, ta se ushtrajtuin. Ashtë e parbalushëm, sidomos na pensionerë s'ke pare, heqë mirë që nevrë që ke me bo. E ka dëmtu rënd qytetarët e Republikës Kosovës dhe po sa që resht atë shtresën e varfrijes që e kemi s'kajshme. Por shtrejntimi i rrymës për 15.4% për të gjitha kategoritë pa dallim, po konsiderohet se do të mund të shmangej. Injeranca e shtetit tonë është që 11 vjet. Nuk ka bo asnjë hap në prodhim të energjisë. Ne çka kemi mujt në bo? Kemi mujt me qenë dy fishi i buxhetit shtetit për shitjes energjisë. Si pas potencialit që jemi dhanë energjitik. Rëndim për ekonominë e qytetarëve dhe të vendit e mbi të gjitha keq menaxhim të qeverisë, po e quan këtë vendim Ferhat Shala nga PDK, ku sipas tij, pas rrymës, do të ketë ngritje zinxhirore të çmimeve. Asnjë shtet tjetër në rajon, askund tjetër nuk kemi një situatë çfarë e kemi në Kosovë, thash për shkak që keq planifikimi dhe keq menaxhimi të resurseve tona dhe të kapaciteteve prodhuese energjetike të vendit. Ne në vend që të kishim ngritje të kapaciteteve prodhuese në KEK, sot kemi zvoglim të kapaciteteve prodhuese në rreth 60 megawatt. Ne sot kemi jashtë funksionit disa termocentrale. Partia tjetër opozitare, LDK-ja, ka dalë me një propozim pas kësaj rritje. Për herë të dytë në këto dy vite të kësaj qeverie, të gjithë qytetarëve po rritet çmimi i energjisë elektrike, kësaj radhe edhe për 15.4%. E tëra kjo në këtë kohë krize, kur çmimet e produkteve esenciale janë rritur deri në 50%, kur tatimin në pronë është rritur për 100%. Me tarifat e reja, varësisht nga konsumi, qytetarët do të paguajnë prej 2.88 euro e deri në 13.8 euro, më shumë për fakturat e rrymës. Radha është ndrojmë temë të informacion, është gëzëruar dhe të flasim për një ngjarje që kishtë ndollur 24 vjetë më parë në Pastasel, atje ku ishin vrar plot 106 civil shqiptarë të pafajshëm, ndërkohë që në këta këtë bi për kujtimore ka marë pjesë edhe kryeministri Albin Kurti. Për t'i kujtuar 106 dëshmore martirë të fshatit Pastasel të komunës Rauvecit, në 24 vjetorin e masakrës është zbuluar një plak për kujtimore. Në këtë ngjarje mori pjesë edhe kryeministri Albin Kurti, që e quajti si një pikë kujtimi për brezat e ardhshëm që gjenocidi serb i kryer në Kosovë të mos harrohet. Ajo çka e bën këtë masakër të Pastaselit, ndër masakrat më të mërshme në Kosovë, është se spari kemi torturim të shqiptarëve, e pas torturimit i ndojnë në grupe, ku në grupin e parë i vrasin fëmijë. Në mënyrë që edhe prindrit e tyre, edhe gjyshrit e tyre t'i shohin duke vdekur djemt e nipat e tyre. E më pastaj i pushkatojnë edhe prind, edhe gjyshrit. Kjo e bën shumë të tmerrshme këtë masakër. Ata kriminalet nuk janë më këtu, e ju jeni këtu, edhe ju do t'jeni gjithmonë këtu. E kriminalet duhet të jenë mrapa grileve, qoftë në drejtësi ndërkombëtare, qoftë në të vendore. Krimi i Serbisë në Kosovë as nuk harrohet, as nuk falet. Ai ka bërë thirrje që me urgjencë të shtuar prokuroria të ndjejë kriminalet e luftës. Dua ta ritheksoj përkushtimin tim maksimal, jo vetëm për kujtimin e viktimave të luftës, por edhe për studimin e historisë dhe trashëgimisë së tyre, si dhe angazhimin institucional për adresimin e të gjitha krimeve të kryera gjatë luftës në sistemin e drejtësisë vendore dhe ndërkombëtare. Thirrja dhe gatishmëria jonë qeveritare për t'i ndjekur kriminalet serb të luftës duhet të has në interesimin urgjent dhe të shtuar të prokurorisë Republikës Kosovës. Ndërsa kryetari i Rauvecis Smail Latifi tha se lufta e UÇK-s ka qenë drejt, ndërsa në hak po mbahen padrejtisht ish krerët e UÇK-s, derisa ka ftuar qytetarët t'i bashkohen protestës së 2 prillit. Lufta jonë e drejtë dhe e domosdoshme në emblemin e ushtrisë qendrore të Kosovës, humbtet gjerësisht nga populli ynë i shumëvuajtur e me pasën nga fuqitë demokratike botërore. Ushtria qendrore e Kosovës erdhi si një bekim dhe shpresë për popullin e Kosovës. Dje me burra edhe të kësaj jone si Milaim Krasniqi e Fadil Krasniqi nuk menduan gjatë,
sepse ishin të bindur se rrugë tjetër ka liria nuk kishte, përveç se rrugës e djersës të mundit e të gjakë. Derisa nga përfaqësuesi i fshatit Afrim Krasniqi është kërkuar drejtësi për vrasjet në këtë fshat, edhe presidentja e Kosovës Vjosa Osmani në një postim për këtë masakër ka shkruar se drejtësia për viktimat e regjimit serb mbetet kërkesa e përhershme e Kosovës. Për masakrën në Pastasel ka shkruar edhe kryetari i AK-s Ramush Haradinaj, sipas të cilit përgjegjësitë për krim makabër mbesin ende të pandëshkuara. Në masakrën në Pastasel janë vrarë 160 banorë të fshatit, ndërsa në ditën e njëjtë në burim të Malishevës u vranë edhe 42 civil të tjerë. Mister Radio Televizion Duke Agjini, këtu ka qenë edhe informacioni i fundit që kishim për këtë edicion të emisionit 5 i fundit për këtë javë. Ju bëjmë dije se që nga hëna emisionin 5 në Radio Televizionin Duke Agjini do të mund të ndiqni nga ora 17:00. Pra jo nga ora 17:30, por nga ora 17:00 dhe bashkë pra do të shihemi të hënën.